Teknologjia po përparon merit me të shpejta dhe po sjell ndryshime rrënjësore në fushat e sigurisë, shpëtimit dhe mbikëqyrjes. Një ngarësi teknologjike në fushën e mbrojtjes është Uni 3 Go 2, një shenjë robot që mund të marrë edhe rolin e truprojes. Ky robot i veçantë tashmë është provuar të jetë një mjet i vlefshëm për misionet e sigurisë dhe shpëtimit, me aftësinë për të inkorporuar komponentë të tillë si kamera termike, radarët dhe krahët robotik. Ai peshon vetëm 15 kg dhe mund të mbajë ngarkesa deri në 10 kg. Vrapon me një shpejtësi prej 13 km në orë dhe funksionon në mënyrë autonome deri në 4 orë. Ai është i pajisur me një aparat fotografik dhe sistem 4D lidar, të cilat e lejojnë atë të shmang pengesat, ndërsa mund të ngjitë shkallët e të hartojë zonat me saktësi absolute. Uni 3 është gjithashtu i aftë për menaxhim në distancë me vetë karikim, duke bërë atë ideal për misione me rrezik të lartë. Uni 3 Go 2 nuk kufizohet vetëm në misionet e sigurisë së profilit të lartë. Përdoret në fakesi natyrore si tërmete për shpëtim në gërmadha, në zona lufte për hartimin e zonave të rrezikshme, por edhe nga forcat ushtarake dhe zjarfiksit për mbikëqyrjen e zonave të paarritshme. Spot, qeni robotik që mbron Donald Trumpin. Në Shëbat, teknologjia robotike e shenve tashmë është adoptuar nga shërbimet sekrete Spot, një robot i ngjashëm në Uni 3 Go 2, përdoret për të mbrojtur Donald Trump duke patrulluar resortin Mar-a-Lago në Florida dhe funksionon ose në mënyrë autonome ose me telekomandë, duke ndihmuar në parandalimin e sulmeve, veçanërisht pas atentateve kundër Trump në vitin 2023. Spot është prodhuar nga Boston Dynamics dhe është mjeti më i fundit në arsenalin e shërbimeve sekrete amerikane. Pajisja është parë së fundmi duke patrulluar në perimetrin e resortit Mar-a-Lago në Palm Beach, Florida. Qenë Spot të Trumpit nuk kanë armë dhe mund të kontrollohen nga distanca ose automatikisht për sa kohë që rruga e tyre është programuar paraprakisht. Videoja e Spot që vërtitet rreth pronës së Trump është bërë virale në TikTok, ku reagimet variojnë nga disa i shoqëruar ata të rrezikshëm dhe të tjerë që e konsiderojnë rrecetëse prezencën e tyre. Por misioni i tyre nuk është për të qeshur. Mbrojtja e presidentit të zgjedhur është një përparësi kryesore, tha Anthony Guglielmi, shefi i komunikimit të shërbimit sekret të SBA-s, në një deklaratë për BBC. Në muajt para zgjedhjeve presidenciale të SBA-s, Trump ishte objekt i dy tentativave të dukshme për vrasje. I pari u zhvillua në një miting të korikut në Butler, Pennsylvani, dhe tjetri ndodhi në fushën e golfit Mar-a-Lago në shtator. Nuk e di nëse dikush tundohet të përgatitet këtë qenë robot. Ata nuk duken sikur mund të përgatiten, tha Melissa Mickelson, një shkencëtare politike në Menlo College. Boston Dynamics nuk pranoi të përgjigjet pyetjeve specifike, megjithse konfirmoi se shërbimi sekret po vendoste robotin e tij Spot në villën e Trump për të mbrojtur presidentin e zgjedhur. Ron Williams, një ish agent i shërbimit sekret, i cili tani është CEO i firmës së sigurisë dhe menaxhimit të rrezikut Talon Company, dyshon se tentativa për vrasjen e Trumpit i shtuan urgjencës nismës së agjensisë për të përmirësuar teknologjinë që mund të risaftësin për të zbuluar dhe parandaluar të tilla ngjarje. Në Mar-a-Lago, ku ka shumë nga pronat janë të ekspozuara, Williams tha se qendra robotik duhet të ishin vendosur prej kohësh. Ata mund të mbulojnë shumë të tepër zonë se sa vetë njerëzit, tha Williams për qendrë, të cilët ai pret me kalimin e kohës të bëhen të zakonshëm edhe në rrugët e Amerikës. Dhe nuk është vetëm shërbimi sekret që po i përdor ata. Williams tha se qendrë robotik janë bërë gjithnjë e më shumë një mjet i përdorur nga ushtrit dhe agjensit e zbatimit të ligjit në mbar botën. Një skuadër bombash në Montgomery County të Pennsylvanis bleu qendrë Spot në pranverë, i përdori ata për të zbuluar eksplozivët e mundshëm. Vitin e kaluar, Departamenti i Policisë së New Yorkut vazhdoi mishtimin e qendrëve robotik në forcën e saj pavarësisht ankesave për një tejkalim distopian të pushtetit policor. Por në Kaliforni, përdorimi i qenëve robotik si Uni 3 Go 2 ka ngritur shqetësime, veçanërisht kur ata janë të pajisur me flakhetës. Shtimi i një flakhetësi të një qenë robotik mbret pyetjen serioze në lidhje me sigurinë dhe përdorimin etik të praktikave të tilla.